40K origjinale kur më rrita në Tiranë. Ta do këto, këto të na ndjek, atë po Ka është aty po ndjek? Po. Ai bashkë kemi hyrë në njëre, vlla, se unë s'kam bërë live kur ke bërë ti, po ty do rikthehet audienca, edhe një herë do ta kesh. Edhe përdore ashtu si duhet. Mos e nënvlerëso, se këtu për audiencë njerëzit sot janë gati t'ja marrin një i tjetrit në gojë. Qyre, Që ta di. ku ka arrit puna për audiencë? Pore, pore. Po mirë më vlla, shemër të njoftën, shemër patë 40.000 veta në live, qa fitove? O, vlla. Bish, o bish, tha, Fiton ti, jo. Eri ka bon gabim se fari duhet me dalë me bon lek me qira. Shnatin. E meriton me bon lek nga interneti. Ai se ai jep për publikun e bish. Ai aktra nuk ja ka për kërkon. Pëlqen si tip se nuk Normal ajo punë. O, vlla, po ta them me pastërti, unë të kam ndjekur, të kam parë. Me burrni, me pastërti, nuk të gënjej. S'beja live fare unë atëre. Ti je i vetmi dhe po ta them unë edhe ta kesh kështu 1 milion%. Kur të hysh ti live, ti do ta kesh audiencën on top. Edhe jepi drejtim në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe mos e lësho, vlla, pik. Edhe mua të parit mos ma prano live-in. As kujt, personave që e meritojnë dhe të kanë respektuar, të kanë ndajtur, Ka me ndjek me mbaj dhe jepi drejtim. E shini Se ti do ta kesh, o vlla, audiencë. Dhe këta po e marrin karin gojë për 50 dollar këtu. Për 50 dollar. Po ja marrin njëri tjetrit me radhë. Po ja japin, po ja marrin, po ja japin, po ja marrin. Pas ka shku lije. O djali i mirë, më në kom taku live në person në këtë bish, Fadromën. Kë? Firein. E ke takuar në? E kom taku qështu më ftyr me ftyrë. Okej. Qështu ndja jemi. E di Fadroma sa e mund të E kam takuar në unë o bandit. Ka kujtu më fare si jam një shkurt, dhe ku ka pa për ka thënë fare që jam sa ku ka banditi. Në ta ke thonë qështu fare atë ditë, që jam sa ku ka banditi. Është tip gumë që është tip gumë që. Është tip gumë që ky shejtan edhe. Me ba kujdes, kujdes me ba kur dalë shë bro, se ti e di se ke arme shumë në për Shqipëri. Jo, re, vlla, jo, se në një gjë e ka ai, për të shitur nuk shitet ai. Jo, nuk e blen dot atë jo. Ate ua them unë, duken ata që shiten këtu e ata që nuk shiten. Ata që shiten këtu i ndërrojnë muhabetit brenda orës. Ne isha shumë live me ta unë. Me ato më isha më shumë më live, dhe si u katru mu përplasën me njëri tjetrin me album. Pas se ju përplas që pajtoshi prapë, se Po, o bandit, po ti je drejt sekond. U fushin njerëzit ju mu zanë, duket në të kohë. O bandit, ti je tip shumë i vështirë për ta shu, vlla, se ti në një fjalë po ngece me dike, ti i kthehesh direkt, ti nuk e ke tolerancën zero. E kupton, je me të, E kam edhe të je tip i vështirë, vlla. Jo, me shok, me njerëz që rrinë çdo ditë live, ty të toleroj o profe, se me ty me dikë që një live për ditë edhe e toleroj o profe, ra, për zotin. Me dikë që nuk kam më konfidenca, s'kam që e toleroj o profe, na nuk jena shok, s'rrim. Hajde. E marr vesh. Tani edhe me Klevin kam vazhdu me hy live pak më shumë, edhe tani dele më bosh ato me muzikë, mja s'mërzit na me to, edhe nuk është jam për keq. Hello, sa unë jam për çfarë gjë. Kurse më ma bën dikush për shembull që ti samit, si vjet tallet, ha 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 ha, ha, e thomë ti kar. A tash ti e blyshir muti. Shketi e rrot karit. Ço ti vëlla? Relax më, çka ke ti si eksitohesh? S'na mos nuk ashtu. Po la këta morën kështu për ulje mu se rrinë në internet. Unë e di që TikToku tu ta hu pak autoritetin, e se bëjnë dyshim. Rri der se po të zunë edhe për rrugë dhe për të qoshë me ditë për jetë tënde, budalla. Po nuk janë, jo, se këtu bëhen lloj lloj dallavesh për të bërë. Nuk është. Nuk është siç ka qenë Fabio, se ti ke herët këtu, a kupton? Nuk është siç ka qenë. Jo, jo, unë prandaj të thash prash parës, thash kam pas edhe unë shumë njerëz live dikur herët fillimet e TikTokut, po na si kemi pas këto gjana, më thonë drejtën, s'kemi pas qenë ngatërru me njëri tjetrin. Nuk është siç ka qenë, është krejt ndryshe. As fjala legjendë s'ka pas ekzistu në fillim, për zotin. Po e vlla, ne skuqeshim më kur përdorim një fjalë, një gjë, një kështu. Po. Po skuqeshim, mo ta themi realitetin, mo skuqeshim. Bellaf 2020, 2020, 2021. Është bërë krejt ndryshe, vlla, tani është bërë krejt ndryshe. Ku iku ky shejtan? More bando. I bi telefoni më duhet. Je po ka edhe ky telashe për të pasur. Të isha si ky e bëja ca kohë pushim këtë punë e telasheve, po ky s'rri dot pa telashe më duket. Për qanë veç një gja të tham se gjithë shqiptarët si zem, si zenë qëtu në TikTok se unë s'kam bo llafe kurrë mes një e inshallah mos bofsha kurrë e mos m'raft kur, kush më shef se kuj si bire nuk është mirë o burrë nuk është mirë se përshahen njani me tjetrin kot pa lidhje për zotin për për gjana koti ja për famë për ja më vlla i more Ore, 20.000 ore Fabio, dëgjoj sekondën gjë. i more 20.000 vetë O vlla, e mendon ti për famë, të tjerët po bëjnë na 20.000 na 30.000 dollar në muaj. Po sa është leka burrë se lekun e O TikTokut Fabio, nuk Lek. bëjnë dot lek Po e ti. Nuk bëjnë dot lek me mënyrë tjetër o shok. Po bravo. Je interesant apo vë vet? Po nuk të ma TikToku be, be profe, nuk të ma. Po vlla, nuk bëjnë dot me mënyrë tjetër o shok. Pa lego do bo obi, obish, qa më unë për mu obish, edhe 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 ky si po si milioner ato të bo lek TikTok është tash. Ore vlla, janë futur të gjithë për lek, kanë investuar për lek, këtu janë lek për lek të gjithë o shok. Hedh lek për lek, bravo çu. Kanë hedh lek për lek njerëzit këtu o vlla, pik. Po bandit. Po, ah, shumë e vërtet. Kjo që thot profesori do po dy këndvështrime. Në këndvështrimin e parë se këta fusin i, i, i 200 mijë e fusin mrena, i 300 që. Bandit. Rrëp të shtëpisë që ta jap se un kam njëjtën adresë prindi mi e nën metën, më pas s'kam marrë një, një cent prej TikToku, të kam bërë çat dushti. Po, ora edhe nëse merr nuk ka një gjë të keqe, o vlla. Jo, nuk pa kam, leje. nuk kam, jo, më tha, a për mu më tha është parës, Jo, ne thotë, ne vjoni e vetmi djalë që thotë po, bish, marr lek, bëj lek, se më Po lajm. s'kam marrë, se po të marrë nuk e vend ishim, them kam marrë, o vlla, se kam probleme, o vlla. Po bish, tash ashtu e do në bish, më thonë vlla pagurin, gjë se doni më na pa live. S'doni më na pa live, ik më më çani karin. Si thot Levioli, po s'paguajtë 8000 në ditë, ju fus karin gojë, ju thot. Trosh. Ha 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 ha, ha, i bojnë këta, legenat. Më perandor. Vëre, ne e dim shumë mirë e vlla. Pasandaj, gjë një sekond, këtu të gjitha përdorin për një farë gjëje, e kupton o Fabio. Njëri harxhon kohë, njëri kalon kohën. Tash paguan një bish se unë ju Njëri apëlloj. njëri bën show, njëri bën kështu, njëri bën ashtu, e kupton? Ideja është se këta duan të ulin njëri tjetrin. Edhe janë munduar dhe të na ulin. Për shembull, mua janë munduar të më ulin, o vlla, to troç muhabetit, unë i them gjërat hapur, i kam thënë. Nuk më shafa droma mua, bythshira. A kupton? Mua për shembull, Fabio munduan të më ulin. Pse? Thjesht që të dalin mirë këta, kot pa lidhje. E kupton tash apo jo? Si të mundohem mund të të ul ty tani? Po ç'mund ka mund të të ul ty o vlla? Okej, thot njëri pyet, s'm ke pyesur të motra fare. Për çfarë bën? S'm ka të pyesur të motra fare. Pse me të pyet? Se ç'm thot ky pyet? Pse me të pyet? Me ta bën shef, me ja bën shefin këtij demek. Me u lidh ky me mua, me më ndjek ky në mua live gjithmonë. Mos më ndjek më në live, bish, du me e pyet. Rob po më pse? Që ja rob mbill. Nëse më gazetari aty e bish, pyete këtë, pyete atë, pyete atë, që ja motë. E ke pyete vetë bish. Hajde këtu në shok e pyet. Pyete dhe, i ke ta kthe për Yes. profe, direkt mesazh në vdekshëm rob. Me sekonda. Ta kthej o vlla, ta kthej. Hajde këtu për çfarë bëhet fjalë. Hajde se ta kthej unë shok. Bandit dje fillon të tik se s'pa. Po jo re, unë nis për ta lexuar e pastaj ndroj mendjen rrugës. Kazaku është gazetar, thotë, so sa mo luani. Po i erë që ke ju më krejt. Jes na gjete. Edhe kështu me rob shtëpie. E me rob shtëpie kështu më problemi e bish. Po më ka bezdis shaj e bish, shaj o sa më rriur po të më, mos rë kam në për lidh sa letesh. I kam edhe të bara, nuk du unë bish. Për qa je këtu, o profesor? Për këtë pyetje, për qa jam unë këtu? Po, qa jam unë pyetje? Jo. Edhe që janë pyetja e vështirë. Jo një sekondë çuna, që ta dini për qa jam unë këtu. Qysh ajo? Sa herë të shohim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Po A, qysh? vetëm? Për 2, 16. Po sharion për di. Respekt, asa, respekt, bro. Rrini e çuna shikoni terezit tuaj o çuna. Rrini e shikoni terezit tuaj na lini në nallet tona. Rrini e shikoni punët tuaja o çuna. Rrini e... Ç'keni me ne të shkretët? E nu jemi këtë për qef, po po tu kalu kohën. Po, po, ke quajtë edhe të lekë ja ke shira më pjellë, bro. Dhe s'ka Pse o? në të relona të banda e për shef, bro. Ti gjuaj për këtë betojmë. Kur të kesh loj, S'lu, do vizë. lu vllai, nuk lu vllai, dhe di se nuk lu. E kam lyrë me ty, fiksona me ty se s'lu. Me di. Po kur të ngecësh, o, ore, do ngecësh në një ditë me ndonjë me ndonjë cep, me ndonjë loj, do vi të Nuk pranojnë live me mua, po, nuk hi live me dhe njërën, se direkt ja u shi fisin direkt me sekonda, shështë bam bam. Dhe di se i kam gjurca këtu, kam samin, kam lloj kardera këtu ngecë, vin direkt. Ah, I madhi, i madhi, për kokë të e, i madhi. Vin direkt çuna, ti kam aktiv. Ja, këtu janë të parët të muta. Thonë banda, mos keni nevojë për një gjë. Me ram si jem me thënë drejtën, apo më respektojnë çuna me bole trama, ja për këtë non duket. Shta se më respektojnë mu rrinë në Kolumbi, në Meksik. O vlla, ku s'rrinë o vlla? Nuk flas me ta në privat, nuk flas. Po, o bandit, gjë një sekond. Ka shumë njerëz që janë me bole që të respektojnë në momentin që s'ta ha kari për lek e nuk shitesh për lek. Se një njeri, o bandit, që nuk shitet për lek ka personalitet. Një njeri që shitet për 1000 dollare, për 10.000 dollare, për 100.000 dollar nuk ka personalitet. E për 1 milion dollar, është prap pa personalitet. Thjesht personaliteti ti vlen çik më shumë se atij 100.000 euroshit apo atij 100.000 dollarshit. Thjesht i vlen një zero më tepër atij tjetrit. Normal. Me pak fjalë, po se qive do të mbyth me 100.000 dollar e qi mbyth me 1 milion dollar. Po prap bythqire është ai. Vetëm se ka çmim tjetër. Pak më shtrenjtë. Dhe këtu na kanë mbytur ata bythqira atë. Po ne unë për shembull nuk ua them dot në sy që ti them bo se çave kaq se ti e bythqir shitesh për 10000 dollar për 10 luan apo ik. E kupton? Ose bëj dot atë pjesë. Edhe kaq është më se e mjaftueshme kjo. Ose bëj dot. Ka njerëz që e bëjnë këtu o vlla. E kupton? Po zotin nuk e di çka Ka erdhi Elmedin, jo, jo, erdhi Elmedini këtu, o, o bandit, më gjoj sekondë. Ky Fabian fikson mu se ky Fabio mbledhet me ta nëpër mitingje, ky Fabio është, është shumë i rregull. Më gjoj sekondë, o bandit. Është aty me ta. O bando, më gjoj sekondë. O bandit, unë nuk kam, unë nuk kam ku mes një mërëp të shtëpisë. Shish jam pjesë e TikTokut, më kanë respektu gjithë, i kam respektu dhe unë shkej për vete teme se knaqem. Gjitha ne. O Fabio, gjoj sekondë të gjore. Kaloi Elmedini Ashari, këtu është një biznesmen në Gjermani, ka lek ai djali sa të duash. Kur i tako, më fal apo mos ta prap kush fjalën. Kur i takosh është në person personal o Fabio? Mhm. A janë çështu burra tamam apo janë po TikTok? Rep të shtëpisë, ta thush të them drejtën, veç ta e profit su kam taku personalisht dhe t'ja thush i kam taku gjithë çdo tiktokerat. Ka takuar, ka takuar. Unë shkej gjitha ne, por 50% janë më të vërtet djem të mirë, dhe me thonë si që, si sh, një si që shef në TikTok, se TikToku i bën pak ajo pjesa, po që kënaqesh kur rren me to, dhe kur i shef në TikTok thu, jes, s'është ai person si kam taku në privat, a kupton? Ku të mbyllë live-in o bro. Kurse disa tjerë është tu, tu futish litarin në fetën e ti varish. Po, vish, do me thonë, si kur janë lips në TikTok, e ka lips dhe njëtën reale, a kupton? E po kua kua ku ku Arusha valla s'e kam parë gjithë ku. Tone ishte live me ne, E, u gatru me, me figurën. Pse? Po ku djonë që kishte fol për figurën, më duket një ditë se në morra vesh. Po me ty e kam o, kur të marrë live-in do të shkruaj. Po më rëp shtëpia Arusha artist më rëp shtëpia. Për lypje. S'e di jo, kështu ofendu, më duket se në mora vesh të shtëpisë dhe si i tha, i tha figura, tha mush me erdh më në leq, të në më shef dhe të bëj, kë kisha, kë kisha leq. S'e di, nuk e di, nuk e di. E kam taku, nga personazhet e TikTok, kam taku Thajrin, Kozakun, Aleksin, që kam taku kështu privat. E, kam taku tjetër, unë. kam taku e, figurën, E kam taku me figurën dje, par dje isha. kam taku e, Djenisin, Nikol. Gjithë i kam taku këto. Djenis Biba djalë shumë i mirë. Shumë për zotin kam nejt me të anë djalë Flori. Djalë Flori më i mirë. Kur nuk merr njeri na për goj, bën muhabet, han e pin me të, knashesh, gallatat i ka ato të veta, Biba djalë i mirë. kur njeri na për goj. Po shumë djalë i mirë në personale. Sa është forvac, është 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 Me Florin oficial e kam taku. Kozi, Kozaku, Kozaku. Të gjithë i kam taku. Në internet është edhe një një jetë reale Kozaku. Po, Kozakun e kam taku, dy tre herë e kam taku. Me rëmë shtëpi Kozaku si jetë si si këtu o profesor. Ai shket me lexë. Tak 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 shket ti ke era thot 2 minuta tak tak. Çku. Nuk është nuk është i keq e bandit, po bën kështu gallat, nuk është i keq kur nin me ta, me thënë drejtën, e. Ka shumë djalë Po i djalë i ka mirë. shumë 2 metra djalë Kozaku. Një gat Po Kozaku. Blerim, nuk bën dot gjë tjetër përveç TikTokut një pjesë, është e sigurt kjo. Këtë ua them unë. Po bro se na të besoj o sër. Një pjesë këtu Ku je? nuk bën dot. Në Shqipëri ki ja. Që ta dini këtë, ta keni nga unë. Nuk kam punë, o vlla, nuk kam punë tjetër, o vlla. Pikë, jam pa- Allah, e mirë, unë thash është për Djen, për Djenisin se më ka pëlqy në personalitet, se kam marrë me ta, që shtu është figura dhe Djenis Biba. Se Edhe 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 Ols Nazarja djalë i mirë. jam shumë. ta kam taku kur. Po, e kam taku unë, ishte ishte me vërtet djalë me norma. Në live në sëm. Ishte me vërtet djalë me norma, djalë i mirë, shumë. shumë. Olsi është me personalitet, o Fabio, se duket kuptohet njeriu. Kam nejt me dashta në Zvicër, ditë ditë do me thonë, jemi knash për zonë. Këtë radhë ka qenë shumë shumë mirë në Zvicër, kanë qenë çuna, vetëm çuna të mirë me thonë drejtën, një interesi për lek në altë poshtë. Kush, Këtë- kush shëhën tash njëri për një? Ha? Kush? Më Fabio. A pra, s'kuptova për zotin. Ata, ata gjysa prej tyre ja kanë shit shpirtin, kanë pa, la kanë azat. Jo, që të ta them unë se kush ka qenë, unë t'i tham në me emra rëp të shtëpisë. Ka qenë Ols Nazari që është djalë Flori. Bravo. Ka qenë Aleksi, si rëp të shtëpisë, është djalë shumë shumë i mirë për mu. Unë e njoh mirë, kam nejt shumë me ta. Ka qenë Rudi Amballiu, si unë e kam shok. Po, Gzoni, Gzoni Rexha. Ka qenë ka qenë Peqinci, si janë djalë shumë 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 i mirë. Ka qenë Ari, Arioni, si janë djalë gallat, unë atë e kam njoft me thënë drejtën. Ka qenë James Bondi, jo se ka qenë i tavolin, kanë qenë gjuna të mirë rëp të shtëpisë. Gjithë. A Rexha e ka thua? Ishte edhe Jamesi, e? Po, dhe Jamesi, po. Jamesin e kam shmenë unë i shkreti, mo, se Jamesin e du fort, unë e gacmoj. Po që se ngacmova çikun për ndeshjen ata që ngacmova. Ka qenë Denistan, Po me këmë të lidh vëlla. ka qenë edhe Denistani, ka qenë, ka qenë dhe ai shoku em Eltoni, Elton Po Allamoni. zonja në Shqipëri vëlla, s'm ka të kuptoj. Ora kemi kalu mirë rëp të shtëpisë, edhe unë për të më hoj, unë shkova atë ditë, atë moment që unë kam rajnë në Zvicër, për zotin, Aleksi si na ka ftu, llogaritë na ka paguj, edhe kishte pas paguj edhe hotelin, edhe ku shku më hangrëm drekë, derk rëp të shtëpisë i ka paguj, edhe mrena ke salla, ka nejt, unë nuk di si ta falenderoj rëp të shtëpisë, si veç, na, veç më ka thënë telefon o Fabio, je i Po, bro, ma shë numrin marr mbrapa vëlla. Edhe kam Ma shë shkruar. numrin marr mbrapa, s'm ka të kuptoj Sandër. Po pra, a ka në Shqipëri? Gjithë, jo veç mu, gjithë, ka ka pas ftu rëp Ka të në Shqipëri ja këtu në Angli, vëlla, se unë pa dje kom folë. Vese hidhni, hidhni llafe, këto komentuesit, vese hedhin fjalë Ka në kot, Shqipëri e gëzoni vëlla. se Na s'kam folë që dëpor se ditë se me kanë ta. idenë, A rëpësh. tre ditë që kom folë me ta. Basketbol. Qa ishte bas ndeshje basketbolli, qa u bë atë ditë aty o Fabio? Jo, e, boksi, boksi. Ja kam unë numrin, o bro, ta lidhim me ta. Ka qenë e, ndeshje boksi, po na ishim ma shumë, me të thënë drejtën si u takuam, gjithë e kemi najt, e kemi bë gallat, e patëm marrë një hotel komplet, gjithë ishim këtë me një ven, a kupton? Lidhim me ta, bro. Rreshim kemi najt deri në 7 mëngjesit, mor pa fjet, shkoshim e fishim 7 deri në 10. E kuptoj. Kush ka një Shqipëri, ose sa pa sa. Po i pro, o çuna, o kushtrim. Ai. A më ka ik, a më ka ik hekri sa në Shqipëri erë në modra. O, është familja ka ik Shqipëri. O bandit, që se erdhe te o bando? Me sa me ardhë në? Me tren. S'kishte ftesë. Kush s'ka pas ftesë? Jo.